Ça bëhet? Po, pa kastravec nuk ka jetë? Jo, jo, s'ka jetë, po po, çka bëhet ku ti? Banalitet, na kor, strek, folla, p, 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 mos e thoft goja jem, banalitetin. Po çka bëhet kastraveci kur të hin kuzhinë? Po, shumë knaqësi ku... Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Unë Besmir jam. Besmir, e kam një pyetje shumë, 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 shumë të mirë. A i pëlqen Besmirit vjeshta? Po. A i pëlqen pemët dhe perimet? Po. Okej, pyetja është në lidhje me kuzhinën. Çka bëhet kastraveci kur të hyn kuzhinë? Ça bëhet? Po, pa kastravec nuk ka jetë? Jo, jo, s'ka jetë, po po, çka bëhet kur të hyn? Në kuzhinë o fjala. Po, po. Jo, jo. Po. Çka bëhet? Okej. Po le bra. Kur ta tregoj përgjigjen, ke me thonë, ua, e kom ditë. Po ta garantoj që të sen. Menu e mirë. Unë e di që ti e di. E di, ama nuk ka banalitet, se na banalitet nuk përdormi, se na jena mediume, na, na nuk folmi me, me banalitet, na kor, strek, folla, p, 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 mos e thoft goja jem, banalitetin. Po çka bëhet kastraveci kur të hin kuzhinë? Po, shumë knaqësi kur hyn në kuzhinë. No, dëgjoje pyetjen me vëmendje. Po. Çka bëhet kastraveci kur të hin kuzhinë? O ti është në Po kuzhinë. bëhet turshi, bëhet O, do, po, bëhet gati qa ke qëllu. dush. Okej, po çka? Çka? Po qa, çdo sen bëhet ajo, qa E, dush po ti? çka? Mirë ke qëllu gati. Turshi, turshi. Turshi, po, po, çka? Veç atë turshies. Se kena se... Sallatra, gjo. Bravo! E gjeta. Kastraveci po atë sallat. e, e, a, a ti kona kastravecat? Si kam qef unë kastravecat. E sallatat ai ha. E, u bën domate, ja. Dhe domat për domate. Ai ha me kastraveca do po ose me sallata. Patligjan, për patligjanët jam me. E, për patligjanat i ke marak? Pse kuqet patligjani? Po lebra se jam. E jo të dashur miq, rrini me neve, sante pyetje shumë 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 të mira.